Shëndetje. Me agjencia e mbikëqyrjes policore pas hetimeve të thelluara për ngjarjen e ndodhur brenda njësë të Penjtës, ku arrestuan tre të rinj të cilët po trafikonin rreth 1 kg kokainë dhe pati dhe një përplasje mes të rinjëve dhe forcave të policisë pra agjentëve të antidrogës së Tiranës, pasi një nga të rinj shoferi tentoi të përplasë efektivët antidrogës dhe një nga efektivët në vetëmbrojtje sipër plagosti 29 vjeçarin Eneas Sulimani. Pas hetimeve të selluara për këtë ngjarje nga agjencia e mbikëqyrjes policore u konstatua që veprimi i agjentëve të antidrogës ishte konform ligjit dhe rregullave dhe procedurës së policisë së shtetit. Por nga hetimet e selluara dhe nga zbërthimi i telefonit celular të personave të arrestuar që po trafikonin lëndë narkotike, u zbulua që kemi të përfshirë edhe një polic të forcave profesionale në drejtorinë e përgjithshme në policinë e shtetit. Ditën e sotme u arrestua 38 vjeçari Ervis Shkurta, i cili është efektiv i forcave operacionale, i cili rezulton që bashkëpunonte me grupin kriminal të tre të rinjve të cilët trafikonin lëndë narkotike në zonën e Xhamligut. Një nga të arrestuarve është zbërthyer telefoni celular dhe në brëmin e sejnjetës kur ka ndodhur dhe aksioni i agjentëve të antidrogës së Tiranës, kur do arrestonin tre të rinj, është zbuluar në telefonin një nga të rinjve që ka pasur 7 thirrje të humbura nga efektive operacionale së Ervis Shkurta, i cili dyshohet se ka qenë në zonën ku ka ndodhur dhe ngjarje pra në rrugën e Kafajës dhe ka dashur të lajmëroj tre të rinj që agjentët e antidrogës mund t'i arrestonin. Po ashtu dyshohet që efektive operacionale ka lajmëruar dhe grupin tjetër me të cilin tre të rinj do bënin shkëmbimin e drogës dhe shkëmbimin e parave. Po ashtu është zbuluar dhe një mesazh në telefonin një nga të arrestuarve, ku efektive operacionale që shkuan mesazhin ambaruat punë. Pra, dyshohet që ky person, pra ky efektiv policie, ka bashkëpunuar me këtë grup kriminal dhe siguronte kushtet për shkëmbimin e lëndëve narkotike dhe shkëmbimin e parave, pra midis grupeve kriminale që meshin me trafikun e lëndëve narkotike në kryeqytet. Fal zbërthimit të telefonave celular që thash dhe hetimit të selluar nga agjencia e mbikëqyrjes policore, e cila nuk hetoi vetëm rastin a kanë vepruar konform ligjit apo jo efektivët antidrogës që patën përplasje me tre të rinj, por hetoi edhe më tej ku u zbulua që kishte edhe një efektiv të përfshirë nga forcat operacionale, të cili bënte sigurimin e kushteve të shkëmbimit të drogës midis tre të rinjve dhe grupeve të tjera kriminale në kryeqytet. Gjithashtu po hetohet edhe roli i 38 vjeçarit pra efektivit të forcave operacionale Ervis Shkurta, nëse ka pasur edhe më parë lidhje me bandat të tjera kriminale, dhe ky person kur është marrë në pyetje nga grupi hetimor nuk ka pranuar të thotë që ka pasur lidhje me ngjarjen e sejnës, pra në brëmin e sejnës rrethorës 10-30 minuta ku u arrestuan tre të rinj, por provat janë të pakundërshtueshme dhe agjencia e mbikëqyrjes policore ka siguruar fakte dhe prova ku duhet implikimi i këtij personi, i cili thirrej dhe ishte shkruar në telefonin e një nga të arrestuar me emrin Visi i Pazarit, pra ishte personi i cili bënte lidhjen e grupeve kriminale dhe bënte pazarin për shkëmbimin e drogës dhe të lëndës narkotike. E qartë, faleminderit Igli për të gjitha detajet e përcjella. Faleminderit juve.